Jam këtu me drejtoren ekzekutive të programit të Fondacionit Art Explora. Është një ndër fondacionet më prestigjioz në botë për programet e artistëve në rezidencë, si quhen. Prej disa kohësh kjo rezidencë e diktatorit dikur është kthyer në një rezidencë artistësh që vinë nga gjithë bota këtu në Tiranë, në një destinacion që jep vlerë dhe e bën të çmuar Tiranën dhe Shqipërinë edhe në këtë drejtim. Dhe erdha për t'u takuar me artistët edhe për t'u shprehur atyre të gjithë ndjenjën time të keqardhjes, për t'ju kërkuar falje për atë çka u ndodhi mbrëm kur u gjendën në një sulm bombash artizanale që largqoftë mund të kishin sjellë edhe tragjedi këtu. Ata janë të traumatizuar, nuk janë në gjendje të flasin për publikun, i mirëkuptoj krejtësisht, dhe kjo që ka ndodhur është një turp shumë i madh, është një dëm shumë i madh, është një plagë e hapur në atë që është fytyra e Shqipërisë së re dhe të cilën e përfaqëson edhe kjo rezidencë, të cilën e mishërojnë edhe këta djem dhe këto vajza të talentuara që vinë nga të katër anët e botës këtu. Nuk kam fjalë për të thënë për çfarë turpi është ky, por dua t'ju them të gjithë atyre që ende simpatizojnë dhe ende mbështesin barbarët e mbrëmshëm, frymëzuesit e tyre, më saktë, se edhe ata që hedhin ato bombat artizanale janë ca totalisht të manipuluar. Pra atyre që i simpatizojnë dua t'ju them që nga kjo dhe nga këto humbasin të tërë ata që duan të bëjnë punë, që duan të kenë turistë, që duan të zhvillojnë ekonominë e tyre të vogël me biznesin e tyre të vogël, apo që duan të rrisin qetësisht fëmijët këtu, sepse Shqipëria e hapur nuk mund të mbyllet dhe këto kërcitje thjesht dhe vetëm e çojnë ujin totalisht në mullirin e të shkuarës dhe nuk kanë të bëjnë fare me të ardhmen. Lisei është këtu dhe natyrisht është edhe pjesë e asaj që ndodhi, ka qenë këtu mbrëm, por duke qenë shqiptare e fortë e ka pak më të lehtë ta kapërcej këtë situatë. Pra praktikisht dje ishim qetë në rezidencë me program publik ku kemi pasur gati 100 veta që kanë hyrë në vilë gjatë paradites dhe në darkë vetëm kur dëgjojmë shpërthime ne ishim sipër tek pikërisht ai ballkon që e pa gjithë Shqipëria që u duk sikur morën flakë praktikisht. Në moment artistët u futën në korridorin që është më i mbrojturi, morën fiksen e zjarrit dhe u munduam që të mos na ndodhte ndonjë gjë, sepse vila në vetvete është e gjitha prej druri. Zyra është e gjithë dru. Dhe mund të kishte eskaluar gjithë situata në një fraksion sekonde. Për mua, fakti që nuk e dinim që ishte rezidencë arti nuk është fare skuzim. Pra nuk do më duket fare, pa madje më duket e turpshme që ta përdorësh si jo, po, si element është, që padija të nuk është skuzoj veprimin. Padija është marrëzia, është ligësia, është verbëria, është një kompleks gjërash dhe mbi të gjitha është urrejtja. Një turp i pashoq që nxin Shqipërinë, që na nxin të gjithëve pavarësisht se ata që e bën janë katrani i Shqipërisë dhe janë fatmirësisht një grusht njerëzish. Fatmirësisht.